Bismillah ar-Rahman in alhamdulillah, në ahmadu, në sta'inu, billahi min shururi anfusina, min sejati amalina, me jahdihi Allah, falamu dhillela. Këshillë nga dietari i njohur, hejthem sërhanu, me emrin Allahut, të gjithë më shirëshmit më shirë plotit. Me të vërtet, falenderimet i takojnë Allahut, vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej prejti ndim dhe falje kërkojmë. I lutemi Allahut të na ruaj prej të keqes së punëve dhe vetveteve tona. Atë që Allahu e udhëzon, nuk ka kusht ta dërgojë në humbje. Dhe atë që e dërgon në humbje, nuk ka kusht ta udhëzoj përveç Ti. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk meriton të adhurohet askush përveç Allahut dhe dëshmoj e deklaroj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Tij. Lusë Allahu në madhëruar që të na japë ne dhe ju sukses. Dikush mund të pyes, që qëndrim mund të mbaj sot në lidhje me të gjitha këto gjëre që po ndodhin, si së provat e ndryshme, vrasjet, shpërthimet, pa drejtsit, si të reagoj kundrejt këtyre gjërave, a me lejohet mua të dëmtoj të tjiret në format të ndryshme, Allahu i madhëruar ka urdhëruar që kur të kemi ndonjë mos marveshje Ti kthehemi ati, madhëruar qoftë. Ti kthehemi librit të ti. Ti kthehemi gjithashtu traditës profetike. Të mësojmë që në thonë djetarët. Allahu i madhërishëm thot, por në qoftë se këtë lajmë do t'ja përcilni për shqyrtim, të dërguarit dhe paris. Hulumtuesi do t'a mërë një vesh për tyre se qëfar lajmi duhet për hapur e qëfar jo. Si kur të mos ishte mjërsia Allahut dhe mëshira e ti, ju të gjithë do të ndisht një djallin, përveç një numri të vogël. Sure en nisa ajeti 83. Ne nuk në lejohet që t'i kthehemi mëndjeve tona, t'u referohemi lajmeve asaj që thonë disa njerës në përjetet sociale që nuk dihet kush që ndronë pas tyre. Ne duhet që në këto raste t'u kthehemi djetarëve të mëdhenjë, të njohur për devoqëmërinë të tyre disa njerëz i përflasin këta dietar. Këtyre ne u themi, edhe nëse ata i kanë të gjitha ato që thuan për ta, në të njëjtën kohë ti je i urdhëruar që tu kthehesh atyre. Por, në qoftë se këtë lajm do t'ia përcjellnin për, për shqyrtim të dërguarit dhe Paris. Hulumtuesi do ta merrnin vesh prej tyre se çfarë lajmi duhet përhapur e çfarë jo si kur të mos ishte mirësia e Allahut dhe mëshira e ti, ju të gjithë do të ndisht një për përveç një numri të vogël. A herë ti nuk ngarkoesh me gjuna. Ti i friksoesh Allahut të madhëruar, i lutesh ati me lutin e profetit pa që, që qofën bë të. O Allah, Zoti i Gjibrilit, Mikailit dhe Israfilit, kryu e si i qeve dhe i tokës, njohës si të fshehtës dhe i të dukshmes, ti i gjykon mes robërve të tu, rrethasaj që ata kanë mos marrveshje. Me udhëzoj të ke vërteta e asaj rreth të cilës kanë kundërshti. Ti u dhëzon këtë duash në rrugën e drejtë. Dietarët ndalojnë të i kryesh këtë gjëra, të vrasësh, të sulmosh të pafajshmit, ata me të cilët je në një marveshje pacheja, po ashtu edhe të sulmosh gjamit, si kurse janë duke bërë sot disa. Ty nuk të lejojë të bësh diçka vetë të mse duke ju e referuar dietarëve të njohë, të devotshëm. Pastaj nëse ata djetarë janë ashtu si që thonë, e ata janë gjunahqar, ti nuk ngarkohesh me gjunahun e tyre dhe nuk je i detyruar të bësh diçka tjetër. Ti ke vepruar ashtu si të ka urdhëruar Allahu i Madhërisëm. Çdo veprim në fen ton duhet patjetër të përmbush disa kushte, të ndiqen disa rregulla. Kjo pas i adhurimit tek ne, çdo lloj adhurimi, që të jetë i saktë dhe i pranuar duhet patjetër të zbatohen kushtet, shtyllat dhe gjërat e domosdoshme të tij. Detyrat. Namazi për shembull nuk mund të quhet i tillë, vetëm në rast se ne zbatojmë kushtet, shtyllat dhe detyrat. Besimtari duhet të nënshtroj egon e ti së pari, duhet të mësoj diturri në shëriatit, të mësojmë si vepron të i dërguar i Allahut pa që qoftë në bitë. Pastaj të punojmë në bas të asaj që kemi mësuar. Duhet pa tjetër të punojmë me atë që kemi mësuar ne së pari. pastaj të zbatojmë shëriatin të këtë tjerët. Duhet të mësojmë sa është marrë profeti pa qoftë në bitë në fillim të ftesës me dëmtimin e të tjerëve? Jo, profeti pa që e qoftë në bitë iftoj njerëzit në fejë dheri sa Allahu i madhërishë e ndimoj. Termat, kalifati apo termat të tjerë që i digjëmë shpesh në media, nuk janë qështje që na përkasin ne. Këto qështje i trajtojnë djetare të mëdhenjë. Sot i apin gjukime fetare rrëth dëmtimit të njerëzve të pafajshëm, të personave në nëmbes, në qështje të tjera, njerëz të vegjel, njerëz që nuk njihen Asë si të ditur, Allahu unë ruaj. Ne lusim Allah unë e madhërishëm që të na e vazhdojmë njërsin e paches dhe të siguris. E lusim Allah unë e madhërishëm që të na bëjt të shojmë të vërtetën si të vërtetë, ne pa tjetër duhet të bashpunojmë që të jemi të unifikuar rretha saj që kanë qënë të unifikuar në kohën e profetit, pa që qoftë në bitë, sepse profetin në ka parla i për përqarje në imetit. Në ka njoftuar për ndryshimet që do të ndodhim pas për judhës profetike. Cila ishte këshilla e ti, cila është zgjidhja, Tha, ka puni fort pas traditës sime. Profeti pa që e qofë mbi të. Kur përmondi grupet e humbura, në ruajt zotit të jemi për tyre. Foli edhe për grupin e shpëtuar. U pyet, cili është a i grup o profeti Allahut? Tha, gjemati, njerëzit e bashkuar. Duhet pa tjetër që të bashkoemi, të jemi një bashkësie vetme, të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, të kemi referencë vërtet djetarët e mëdhenjë, të kujdesemi maksimalisht që të jemi ashtu si që të pare tanë të mirë, Allahu qoftë i kënaqur me ta. Në një transmetim tjetër ai tha, grupi i shpëtuar janë ata që do të ndjekin gjurmët e mia dhe të shokëve të mi. Çfarë nuk ka qenë pjesë e fesë në atë kohë, nuk mund të jetë sot e tillë. Prandaj, këto gjëra që ndodhin ditët tona, arsyeja e është dhe Allahu e di më së miri, largimi nga sheria e profetit paqja qoftë mbi të largimi nga tradita e tij. Ne kemi nevojë të mësojmë dhe pasi të mësojmë, kemi nevojë të punojmë me të të jemi zbatuës së pari. Duhet që diturin të aplikojmë të kvetëvetet tona njëherë. Pastaj të këtë tjerët. Pastaj, ne duhet pa tjetër që të angazhojmi me ftesën e njerëzve. Duhet të mësojmë njerëzit, të mësojmë veçanërisht, ata me të cilin filloj profeti Alejkësëllam, me diturin e një shmëri së Allahu të madhërishëm, të uidin, të mësojmë se kryu e si i vetëm është Allahu, i vetëmi që meriton të adhurohet, i vetëmi që gëzon emrat dhe cilësit më të larta. Nuk adhurojmë asë kënd përveç Allahut, nuk kërkojmë gjë vetëse nga Allahu i madhërishëm. Allahu është furnizuesi i vetëm. Disa sot kërkojnë nga udhëheqësit, prandaj dhe dalin kundër tyre. Pasi duan që ata ti furnizojnë atë, por furnizimi kërkohet vetëm nga Allahu. Kjo pasi xheneti nuk i kërkohet përveç Allahut. Gjithashtu, edhe furnizimi nuk kërkohet, vetë se ka Allahu i lartësuar. Nëse në këtë jetë ne i varim shpresat vetëm të ka Allahu dhe të ka skusht tjetër, atëherë kemi aplikuar te uhidin. Kjo, pasi gjeneti nuk i kërkohet, vetë se Allahut. Gjithashtu edhe furnizimi nuk kërkohet vetë se nga Allahu i lartësuar. Në këtë mënyrë, njëri ju jeton i lumëtur në këtë jetë dhe arin gjithë shka dëshiron. Ndërsa nëse i lidhë shpresat në udheqsin, me ministrat, me njerëzit e pasur, e të tjerë. Ky në këmbim merr nën çmimin. Në këmbim ndodhin këto gjëra që shohim. Allahu i madhëruar ja ka premtuar këtij ummeti triumfin dhe udhëheqësinë, por kur ai të zbatoi sheriatin e tij. Kur ai vërtet të jetë në gjendje që ishte në kohën e profetit paqja qoftë me të. Të sahabëve Allahu qoftë i kënaqur me ta. Yansurkum wa Nëse e ndihmoni Allahun, edhe a i do t'ju ndimoj dhe do t'ju bëj të qëndroni fort në këmbët tuaja. Muhammed, ajeti 7-8 Këtë profet, Allahu e dërgoj më shirë për të gjitha krijesat, dhe ne nuk të kemi dërguar ty, o Muhammed, vetë si më shirë për botët, LNBA 107. është e domës doshme që me jo besimtarët dhe me ata që jemi në marveshje të veprojmë metodën e të mesmës të aplikuar nga vetë profeti pa që, që qoftë në bitë pa e të pruar dhe pa neglishenc. Do me thënë, nuk është e lejuar që ne të marim pasurin, apo të kryem gjdo loj akti tjetër agresor. Ne duhet garantoj të garantojmë atyre të drejtat e tyre dhe të përmbushim marveshjet, si kurse nuk është e mundur që ne të shëqërojmë ata në festimet e tyre, në rritet dhe veshjet e tyre, të jemi në mes. Iftojmë ata në islam, bashkëveprojmë me ta si që bashvepron profeti pa që qof me të me jo besimtarë. Lusë Allahun e madhërishëm që t'i dhëroj në vazhdimësi mirësin e qëtësis, të siguris dhe të besimit këti vëndi, Shqipëris. Si kurse, e lusë që t'i kthej të gjithë të ka i madhëruar qoft që të bëj pre atyre që i dëgjojnë fjalet e ti dhe ndjekin më të mirën e tyre. Allahu është më i dituri. O Zot, dërgo paqe dhe shpëtim mbi profetin tënd të të Muhammed, mbi familjen e tij dhe mbi shokët e tij. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'lam.